Pse të vjeçan nga fshatin e Penicit identifikuar si Erman Buca i është dhënë shumë ditë të së hënë. Familjarët apelojnë për gjetjen e 40 vjeçarit, ndërkohë që automjeti dhe rrobat e trupit të tij janë gjetur disa kilometra në fshatin Mavrov. Ja se ti jeron më atje. Rrofshu falendet. Sa të mirë. Lëso. Lëso. Po duhet bani asa, vëlla.